E kam bo anglisht, ko bahçe me lule. Aty të nga, ja të nga rob për bukë, budall. U ka marrë. Gjithë institutin Angli për burë. Gjithë institutin Angli e vllai, po Arrin më shkruj mu në privat, na nis në makaron, në joriz, në sheqer, për Angli, se ja të mash për bukë. Nuk na kanë sjell asnjë lekë. Po. Ka shpife të jora telefon. Rrinë të kërku, si puna skertit, skertit trenit. Qa thot skerti? Edhe ai kërko, edhe ai kërko groshe? I nisa kështu makarona, riz, sheqer, vaj. Ja nisa më ato mos. Po qa i deshte, për veta apo punëtor? Për vete qa punëtor, punëtori të ngorë, jam pse të ke mujtë të neshë që se t'i ratë fik për bukë. Punëtori s'bot fjala, i deshte për veta. Mu, s'ka shans. I bje largë, largë, kot. Thash ta fusën unë vizën një ta provoj Herod. Ti e? Për Angli, e. Po sa të shohin ty shu si fytyrë direkt marrën. Direkt, si gjë si anglez dali, e? Si skocez në gjë. Në qafë. Në qafë. Skocezi vllai ti. Po, Mal Mzhikën, thot, e njifni. E njef Mal Mzhikën ti vllai? Je si njohim Mal Mzhikën, vllai Glot Mzhikës. Klodi është, Klodi është vllai Malit, të shok, jo Mali vllai Klodit. Po një burr. Si Apo, si me thonë tani, uh, Berti vllai Marios, karin të, nuk shkon vllai. S'del, e? Nuk del llogaria vllai. Berti ka 50 vjet në skenë. Në rob shi e prap 12 vjet i. Qi me kuaj, tu vjet kuaj. Me rob shpi e 12 vjet i. Amëja, duket se erdhi amëja, erdhi. Hajde e këtu amëja, hajde. Hajde, hajde. Kush është ky? Hajde amëja, hajde. Kush o? Hajde me foto, s'ka gjë. Kush o? Futu më, o amëja, futu. Kush o ky? Futu, ja të vije. Futu më ja. A të bzhika është? Po. Jo, vlla, hajde më, hajde. Jo, jo, thot kot. Hajde për Futu me zo. Futu me zo, jo, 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 jo me figurë, veç me zo. Futu çik tu t'jap çik fam, futu. O amoja, gjuj, gjuj një imi pikë ti të shumë. Ble, ta ble nesër në i tas makaronash, se thot ngela të ju çu lekë e, e makarona në Angli çunave. Po që të bëj se gjinë afër për çuna, që të bëj. Janë hall, a? Po ju gjetë mu e ku je për Faleminderit live është parë të zotë. Në hall të madh janë, a? Po është për çfarë të bëre tani? Për zotin të ne do. Po e do Luka ka bërë, ka vdeka o gjalla. Edhe ai kërkon makarona, le është edhe ai. Ai e lari do kthy mrapsht të rraf me shap. Edhe ai vllai, makarona, ças më kërkon dhe ai dreq. A ba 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 ka hun, ka hun. Më thot mu, ua më, jo mua vllai, gjuj këti, të brëse, ke, gjuj ke kyrë, më. Po që tu vllai jetë më bu. Që do vllai, apo. O, kësh. Me rëpshije. Ke pa dhe unë s'jam fare i live, po më futëm me ty për qef. Kosh. Po këto që për shumë ullë të me më gjutë mu unë. E në e në që thot, nuk i gjuja ti thot se mësohet keq ai. Si gjë ti nëse mësohet keq, e shi si bëj. Vdek blaka vllai tat, veç minis data. Veç data, po se mi ma TikToku kështu, se do kështu. Ma TikToku kështu ma përqind, një orë budalla. Je, je, nuk i du gjithë për gjithën. I du veç pata tata. Ua, më, e të i të zotit, vlla. E ku jo, se mu e veç, veç ku e shef, veç ku e shef ka tjetër, se qa bo, se qa ka qa rroj, zot e di. Ore, mori unë nga Tirona. Mori aty mu si kamorist. I thash, qa bo, shoku, ik për Angli, çdo ata, do me ngel aty, thash. O aeroplan pa bisht, vdek plak, është put bishti. I thash, ik e shoku, i thash nga aty, për çdo. Më roftë shije. I shkëput bishti aeroplanit. Dran, respekt. Ua, vdek plak. Po, së kur të vishë? Kur vi më unë, po. Qëto, ma një. Që ke për me këni? Po kam bo nja dy gola o ti brënzer, kam frikë me zi poshtë. Vdek plak, kam frikë t'i bënë unë një dy gola, në dalë prapë në rrugë. Nuk zbrez do. Kush e ki Dana no, në... Marë ne kena tonin, marë është i joni deri në vdekje. po. Po, a kene njërin ti bëjnë një gol vëlla, 2-3 gola kështu. Po kanë portier ata, vëlla, ti do të bësh gol pa portier. Më rëpshin me portier, çaj pordhën dhe Çaj pordhën vëlla, ja, vëlla. më rëpshin. Vdek plaka dal prapë në rrugë. Mileti ka bo miliarda lek, gole me rëpshin i kem Dubai, të ulan plash të shi atje, me suadën. Me suadën, po, po. Rëpshin. Tu pi shisha me suadën, ti dhe ishtë ti suada. Shi e vetë mo. Kush o ky kivi? Kivi, se di. O që rritin vdek plaka, shi suada, sa më Dubai, s'ku kështë shku atje, ku ishte një vend tjetër që ishte shku? Nëse ja di me emrin aty vendit. Nëse ja saktë s'ja di emrin. Gjumë e kam për harrova se ku. Bo, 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 bo me pjerë suada në vdek plaka. Pallati në vdek plaka 6 kat lu. Nuk e di qa e shofin më ërcë, më vdek plaka e shkoj një gjumë asaj tjerë. Njësi. Atë do t'i bësh veç raport ta qish fare. Për ja. Nili me tani që. Se e kesh në si ka të madhe. Kush e ka esh më aty është më dhe. Aty është më dhe, po duket mirë. Është e bardhë, pa bëjtë Se di e vlla për zotin. Me tanë, se di për zotin. Po i qa bojë? Mirë, më është mirë. Ka bojë. Është bë me çun. Amon. Ore vllai, vetëm janë të shtu tani në zart. Po shqyre, Allah. Faleminderit. Po shëndet. Jetoj një vestikim me nim nga magjistrati Suakim, Renia Emirati Ha, Artistikisht iluminati S'disa prokura ka firmos për avokati E zradun direkt nga bota arabe Pasyra se ekziston O, qa bo me s'po me klevën? kontakte Ha? Qa bo me klevën shkoj? Ja, tani të prit. Ha? Tu prit jena me dalë kisme. A e kanë dënuar qa kanë bo? Po, vllai. Ha? A e kanë dënuar qa kanë bo? Jo, po çfarë do të thonë, ka atë arrestin kështu që ka pas arrest shtëpie. E ka thyja qa? Që e pa të thy pra ka pas 9 muaj. Po, PlayStation, po. Po këto që e ka denoncuar ky. No, noci. Pas kana do mbyllen apo s'ka se që janë heq denoncim. Inshallah po det nëse gjinof më rrop shtëpia. Si të veç burri shkoj. Faleminderit. Faleminderit. valla. Inshallah po det si gjinof më rrop shtëpia. Për zotin. Flisja, flisja se merrte në një veç qeshja me lot. Ka të forta me ato. Është legjendë. Më rrop se si mo. Nuk të mbaj. Nonën, bro, nonën. Inshallah të Po ka talë po ke ra e qike po ke ra. është me moshi që të sa motre. Harxho benzin, harxhojnë benzin shumë ata për se. Ose di, Nuk vlen me menu, a? shife vetë di plakë. Si thosh atëherë, nuk e ka bythë si 63, vetëm pampersa do. Me rob shtëpi, I madhi. dy, home, pime. Kopësht privat. Dhe se vëm kokën. Le se vëm kokën. E bëj ditën natë për ato me rob shtëpios. Për zotin. Po në natë është u bo me dytin tani avash avash. Ti ketë me jetë. Inshallah jetë fjalë. Po iku mosha ka talë, e ma me në si e shumë, si kthej shumë. Sa shkohet i hoqë? Njësoj më jena në i moshë jena. 36 më shumë. 35, e? 36 më shumë shkurt. Ti sa je? Ti atë ti ashtë je? 35, në maj bëj 36. Po, po. Si jam motër, iku dhe 2025 për shalësh. Iku për shalësh, është. A, na la pa, pa martu, thënë këta, o shok. Në stres, në mes. Mes natës. Mes natës. A, kur të bëheni me kalamoj, dhe ta kuptoni, se shtohet jeta me rëpësie. Për zotin shtohet jeta. Ndrysho situata, ndrysho jeta, ndrysho po, sistemi. Ze men, ze men. Se kur s'kam pas kalamoj, më vdek plaka si posha pazar kokës dy herë, fare. Si posha pazar kokës dy herë, po. Fare. Po se tashi maten. Katali është katali. Kush o? Njoni të da është katali kjo. E, bur, o ju, ju averna, qa jeni këtu? Bëjni follow katalin, se ka makina me qëra gjona. Kur shkoni në Tiranë, ja u sjell aty, vetëm mos i boni gunga, se e ka bezdi për kokë plagës. E, plagë, ja, gunga, ja, s'ka nevojë për gunga, çfarë gunga do bëjnë robtorët. Ka, jam të fut sa makina të reja tash, gjithë. Po si unë, qa budalli të tregova. Unë erdha aty e vllai, mora, mora, Angjo, mora i makinë unë me i vend tjetër, kur më Po, kujtu mu katali im, thashë vlla ka makinë, Po, mu të jep shumë makinë. Po budalle, bro. Po kisha unë një makinë, kisha i më gjashta, e kisha në Durrës, edhe i më gjashta edhe i më lë. Po u deshim jo me çu me njënë më lës me i nxjerr targat. Asaj më gjashtës, ku diu se çfarë duhet i pagusha, ishte humbi targ para. Thash ikja kam qirë atë mora atë makinë ika për plas. Për që gjithë zajët makinë me burë me leviz, me rëpësie. Për zotin. Kush e ma punën, thot njëni Berti. Po qa Berti, ku i lehet Berti, gjon dorë më vlla. Me robë shi, vdek plaka, bëhet dru fare, arrot beton shu dek tapiceri. Djeg tapiceri. Pse pi bar akoma, ha? Se nda me robë shi. Po. Për zotin se nda, ojë. Në qa veni ke? Mare i ka në Tiranë, vllai, po ta sjell ku dush ti. S'ka ne ke medreseja ky vllai, ky ka ardhë ke medreseja për mu. Vite shpesh, po je kam shok që në institut, vetëm jena shok fëmijërie. Ku shoki çun? Çuna, po? Po stresi, Kush është ai? Se po di, po stresi, ka qa shok. ka bërë? Ha? Stresi ka bërë, qa bërë? Stresi ti e ke shok, valla. Se thu ka bëhet. Ti e ke shok. Se thu ka bëhet. Muzime Jozi. Ti Jozin e ke kushuri që e ke? Po shkova më po shkova takova jo stresin më. Po punë Jozi. I thash, "Po më zdi mund të është tash valla, sa Robin tash për zotin." E ishte të fol me atë Luizin në kamerë, jam ka ardhur bëra se këtu, tha, po i tha se sa shumë mo, tha, fare. E s'doli mo, pastaj kishin shku, ishin nga ta rrugë, prapë aty në fushkuj, lart, sikur ishin nga ta rrugë. S'marrë vesh nga këto gjona. I ike burri thash, mos se bëzin, gje Jozi punë të vetë, Jozi ka karrierën para të të bëj lek. Për zotin. Ka hi koha që RVO. Është 2025, është koha me bërë lek me mushë të vezi. Jo, ja rrugë tani vlla, se janë rrugë. Po, po, se, jo, po, po, se fol për ditë me Jozin. Për ditë e fol. Bëj fare Jozit kur folësh. Po, më në jam, dhe të nisë në më vllaj në WhatsApp, ta fut të flasim treshe. Po do të, në këto të shku në WhatsApp të për gjë. Me Labin, po më vllai, kam kontakt me Labin, po Leo, me Leo s'e kam pa, u bo ca kohë, s'kam pas kontakt, s'e di. Po kinezi ka bërë. Kinezi që më mirë. Mirë ani. Mirë, më. Mirë, më kinezi, ku dorëzohet kinezi, po se. A ka bërë që ka pa? Ha, kinezin e kam shokun më të mirë, në diti. Që një mirë fort me rob shtëpi. A ka bërë që ka? Po, më, po, po, mirë është. Mirë më është, më. Kinezin e kam bërë zërë, më. Kinezi është një nga të paktit që e kam, që s'kam prish kurrë qef. Po që Unë s'kam prish qef me asnjë, po do me thënë që s'e kanë bo vetën. Ja ku është, ja ku erdhi kinezi. No më Ku? kinezi, po vish të flasim një çik këtu me Mario. Ku gjallë është? Ja, këtu rrina e shef në çeftas. Hajde më foli çik me Mario. Futu këtu o spioni CIA-s. Spioni CIA-s, o dhe shef. Ma zë palesh me të shpis aty. Po qa u bo, martu, u bo me fëmijë, qa u bo? Ja, po kam, rrugës është. Ha? Rrugës është, rrugës. O Gines, po e bo me të kërku ke emision njerëz të umure, ke i Ku dashtrime. e rria, ai da ishte tu la pane, për shumë, tak çovi zemër, këtu jam vllai. tha. Ë, po e vis Braga. Ti qesh. O kinezi. Elvis Braga. Ha, Elvis Braga më erdhi këtu, pra e kisha këtu. erdhi në Angli? Atje Erdhi këtu në, erdhi këtu i ditë, ba bum tha du t'iki në Angli. I thash, a ke ardhë ke unë? Po, do ikësh, i thash direkt, me të parën. Një tik. Po si iku? Edhe, edhe Dorluga erdhi këtu, iku direkt. Të dy që kanë ikë, më kanë sjellë i imi pound, më thonë, na, vllai, se na, na, na solle fat. Po si ikin, vine vllai jot, se si e dy. Mos, mos kërkosh edhe ti makarona, kur ti iksh atje është. Kam roba atje vllai, mos të haj makarona. Po, Po hajde këtu, a di me fol italisht? Si, si io parlo italiano, fra. Si, io parlo italiano, fra. Si, la moto ka po 4 vjet burg në Itali, atje thova italisht. Me zi me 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 zi Xhakarta, si e pate? Me zysh Xhakarta, thot. Ti s'ke mësu më shkollë në Shqipëri, ke, ke shku ke mësu në Itali më burg. Qi- Jo, jo, italisht e mësova unë. Në robështi në burg e mësova, po na 4 vjet më një qifsha motrën. Nuk kisha ka me shku, thë. Ori në bank me marokin, disa të gjë në Atëherë bank. ke taku Dorlugën në burg, a? Ha? Atëherë ke taku Dorlugën, kur ke ardhur në Itali. a? Po më duket, se më e men. Po, po. Se unë isha në burg, këtu nga burgu këtu me ekstradun. Si isha në kërkim Interpol me ekstradun në Itali, e mësova këtu pastaj. E takova Dorlugën ke drejtoria. Po, e, ku të kam pa unë, ti e, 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 shoku o, te, e mora më dhonë. A shoku o, që ti dhe, po, fillu të më dhonë. E mata ke këvat ime, mata ngrohtë. E ma të ngrohtë. Ai ai u dhe batanije, thaj. Qa, du dhjo më loa vllai me tre batanije. Fatbardhi deri më ena. Po Fatbardhi më ena valla, se Fatbardhi është pallkari. Si ka ra mre Fatbardhi? Po po e burr dilte tu grabito taksistat se qa bote ka i në rrugë shtëpie. Qa thuaj, pas kanë frikë shumë. Më e Fatbardhi i çun tjetër dhe i gocë. Ka grabit shua i e për ka pi malla, i ka thonë na duen lek, ka dalë aty. I ka thonë na njoni vllai, hajde më çon deri në kamës. I ka marrë telefonin se qa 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 thoshin aty se aty e lexova që e kishin nxjerrë më rrugë. Po Po se zot. ka, po ku i hakari Fatbardh me vjedh ashtu telefona, po pale si i ka ardhë, ka qenë drum mallë vllai shkreti, ka bo pale kështu. Ishte më tërpoj më burr, se folja ishte më tërpoj. Mos hajde më këtu thash. Sa erdhi këtu më rrugë i shkiri koma, jam kanë. Jo, vllai. O, të një vëtë, Ka ra kontakt, mo. një vëtë e Eraldin tjerë që ka të parfumin amokun. Që? Atë Eraldi që ka parfumet amokun. Ha, që ka? E njeh atë? Po e njoh se një vllai im, e njoh edhe unë. Çuni mirë. Se di, e njeh gangën, po pse ça do? Do parfum. Ça parfum nga shumë. A di ku e njohën atë? Ma di që boni. Po le, mos i thuj të gjitha këtu. Po ti thuj ta marrin vesh, krejt. Po jo, po jo, jo këtu. Që da është i troni, dhe kjo është monstër. A çuni i mirë, çuni i mirë se për shaka ka të smujë, Aldi është e kam shok vjetër. Po ishte vazhdu punë, shef seksioni ka aty drogën, nga aty kështë qumë Shkodër. Si nuk i rri goja pa fol. Po kështë vazhdu punë, pa e kanë heqë shi. E ka lëroa ke parkingun në qendër, aty ku fut makina poshtë në të Qara. Po legjenda, po legjenda Mandi Kaloshi, ça po? Ditë fortë ti boni aksident Mandi Kaloshi në gjithë tjetër. Ram kanal, ishte vrarë rripi, ishte nxik, ne, po ajo makina me taka gjemone. Ishte pa mbrëm aty ke Berti, po ti e di ç'i bë Berti, tallkari me bet 5000. Ka talë për shtëpi xhaz, jam të bëj siguracion, letrat se do marr siguracion në Gjermani. Ka aksidenti. E pa Berti kështu e pa, e pa, pa. O manda, i kuptu dhe si ki fare, tha vdek ta, shiko pa kar fare të marrë siguracion në Gjermani. Tha. Si e ki ti e bon aksidentin këtu, tha, ka çdo ti. Me robë shtëpie. Si jam të marrë unë këtu si që tu vdek. E unë ato po pres, unë ma shumë dekoj. Po. U, që ka aksidenti, po një ka dy ditë vllai në gjendje kome, po se s'më jep shpresa mu. Isha pikë gjaku më true kryse kafke. Po me muhabet me pulave, që kush i qin pulat. Ba, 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 ma me robë shtëpie. Ma të kalosh dhe si pule, si jam morë. Po qa po Mandi Kaloshi, po qa me? Po të Berti aty ke, ke pulet, më robë shtëpi pikë barja, ullë bajë shu pulet në gjumë. Me rëmë si e iku atare, iku atare për shtëpi gjazë, të iku shtëpi gjazë, për lejë. Se ka pas atë 300 një rrethu me kafaz kështu. E pulat më ina, ju dhe Berti tim në bajë. Qishe pulat gërnet më rëmë. Pulat më shtetë aty ke zgarë, të një kështu. Ta. Pulat vdeka. E, Berti e bitë majtë hunës, Berti ka së më fort. Ja kena pas bo pulat drum bardhë e çunat. Ke fabrika. Me aty e ke fabrika. Ru fare. E në kështu është, inshallah po marrë siguracioni vëjën, të dali nga muj tjetër ose këtë muj. Pas se Berti pas. Po unë isha të vdek më, që më kisha kryse kafke, e pikë si gjaku në trupën, ma pas letra. Se ke pagu taksa, gjona dhe që do marrë siguracion. E pa marrë siguracion aty që më përplasi mu. Po, Po, marrë 40, 50 mijë, se di sa dalin. Se i kam me avokat, i kam dhe sigurta se ka dalë fajtor ai e gjitha. Ai ka dalë fajtor, se u ka fut kështu e s'lejohet aty. Ai ka pre rrugën mu, e kisha, e, o, e, e ke pa vitin, ta kam nisë ti ju? E, po ti po, ti po dole, po dole fitimtar ke kjo ti tani do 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 mundohesh gjesh ai tjetër. E ke pa vitin ti? Po e kam pas në më jem gul keq. Po vlla e kam lujt fugonin. Kur e kam marrë policin në telefon, me rob shtëpi Olc, i kam thënë alo filani jam. Pa shirë telefonin kështu tha, a o kjo, so kjo vlla. Olc, e kisha bo fugonin me kokë grop për grop. Ta shoh fugonin si lu. Grop me kokë me rob shtëpi. I ishe qenë xham kisha dalë ka tjetër, po ishte fugoni mirë, me kokë. Me rob shtëpie. Po ka i vit ky që ka bo, ka se dhe u bo 7 muaj të punë. Vllai, ke, ke shpëtu mirë. U bo 6 muaj në bo. Ke shpëtu mirë. vlla. O, e kam shpëtu mirë. U Nuk gjesh. masha me në fare, asnjë gjë, fare. Vishi ti ke spitali, bosha ma bet me mu, kur dola nga spitali pasaj, që e mora veten. Bosha ma bet me ty, po pse s'ma merr mu, thotë, kam qenë aty, ç'a thu ti thosha unë. Me rob shtëpi orë, për zotin. Unë s'ta, u sa kohë, s'ma men asnjë gjë orë, për zotin. Fare. Kam, s'ma men si kam shku, i kam ra asnjë gjë fare. S'ma men hiç. Miku me mora, miku me mora, por si jepshin shpresa, orë. Për zotin. Kanë zonë në në tore, thot sa herë na ke pasu në për kanale. Kanë zënë, thot deme. Shi si po atë zhika, o atë zhika. A shati ki. Po. O atë ku të marrë lekë, vdek të agët, do qemi në i vend. Po ku e që e që o kërë, po që edhe që e kërë që. Po këto zemrat që ti qojnë unë të. Ku i qoti? Po, po unë e mamen, e mamen si, si shpëtova aty ke, ke lagja jote me, me Lucky Strike-in. Mm. Kur doli ai tipi kështu lart, e mamen, ke, ke, ke lokali ku rrinë në Berti çuna. Kush o ky bjondi bjondi? Kush është bjondi? Bjondi bjondi, do të më kërkuj. Po çuna është që na njohin, nuk është të njohin. Ta vonë të më kërkuj ti. Ua, si ma nga zorë rrugë, kam qenë me, kin, me kinezin, kam qenë me motor. A e mame? Ai ka pas ecë fort olë, ai se të morën ty. Ai ka pas ecë një gjatë atëherë. Aha, ai i mishit. 270 goma e kishin dalë telat. Vdek plaka deri 200 230 olë që jepshe gaz shkote zvart kur xhiru i qiste xiza nga gomat, nga telat. Ai ka qenë arkivole vëlla. Me rob shi, ai ka qenë motor. Ai ishte motor i, i frikshëm, ai ai ka histori tjetër ai motori. 300 unë më atëherë, 300. Edhe atë Lucky Strike ta morëm ti neve. Edhe Lucky Strike i Berti. Po. Nuk du më motorol. E shof në herë, a e peti zebrën që pata unë. E kam marrë unë një motor tani, shi që kam marrë. Pata i zebrët bukur unë një më targën 36 E ndrova e dhash range mua atë. Shi që motor i kam marrë, për këtë kam marrë për qefë, i mish është. Si I bukur. Ky është klasik, ky nuk të lodh, ky është për rrugë. Faze, pra. Faze, pra. E ke aty? Ha, e kam, e kam aty, e ke lagja. A e pe ke lagja e foto. A, mo, e ke mbyllë tu? O, e kam lënë i, i, i çunit të vogël ke lagja, ma i për qef. Bjeti i vëllai aty. I këtyre arkivol, të aty është. Është akull i ri vëllai, e di sa i pastër është si motor. I piun ta rrëvoj hec as hec. Them bo për ty, s'bo për ty. E ecën i shit mo, po është i pastër shumë, se ka lëviz, ai ka pas një italian aty në Itali, edhe pat mor tjetrin ai, si ky, po pat mor më të ri, edhe jam unë ai shoku im tha mu na me aty, tha. I Kam ta nga spitali shumë shumë mirë vëlla, bo 6 muaj, 2 ditë isha keq, 3 ditë. Pastaj mora veten dhe s'kisha gjë unë as olco. Po si kam gjë, unë asnjëherë aty. Po vëlla si s'pata as i gërvishti as i gjë vëlla, vetëm në kokë, bim. As i gërvishti, as i lloj gjë jo vëlla. Vetëm nga goditja më ishte nxi synë. Kaq, as i lloj gjë tjetër. Për zotin. Zoti më, pse na bë keq e burrë, se s'kena thy kisha xhami më rob fije. Se na bë keq. Oj, sa po do e kërkojnë çunat për not live kat. Po si se kërkojnë live, o vllai, unë live ka pas nejt me marrë, se marrë si live, o vllai, veç me mu hy. Nuk hy kështu kot më kot live. Po me mu hy, si në shumë. Kena pas nejt o vllai në Instagram, po, po kam pas pisha dhe barën atëherë kur ishim Kur ishim në burg në Spanjë, kur ishim në burg në Francë. Në Francë. Ë. Ua, lot. Po po me fabrikën, çka ke po me fabrikën vllai? E mbylla. E mbylla në qitin deficit e burg. Qitë deficit, e? Po e ka pa njëri kishte fut, e kishte mush brezin të gjithë me loqe. Gjithë me loqe, ta. Po pata e ca çuna në punë, si dhe unë ata qitë, na qitën deficit, e mbylla fabrikën po. Vjetë që shumë, vllai. Ë, që jam morë. Po me Sam, këna ke folër, ka bëhet. Sam këna aty e ke... Se ku pa? Aty e ke sa i ka qu pllumë, Sam. O Liro, le janë këti të marrë vllajnë punë këtu ke fabrika, transportosh loqe nëpër rrethe me kamionçinë. Po është i besueshëm. Liri po, ke Liri kam besimun. Po një, dy nuk më qitë deficit mua, jo. Kur i marrin me arka, qia modrën, o. Deficit. Aty të fikin, a? Del fabrika rroj qetë. Do më do më do më do më ne besum aty ke kamer. Edhe ke inventar. E pata njërin aty ke inventari, pa i qite motrën shë bashkëpunime të kamioneve. I mërte, e mërte, i mërte me kamione, ja? Qite motrën tjetë, na që i deficit. A pa të më herë sa më, më dhe 5 ditë pa dalë nga zyra. Ka dalë e shpio me forë, po. Firmë serioze, kompani serioze, ti bim logjet ku i do. Ti bim logjet ku i do. Ja rotre. Vesh xhapokacionin. Ja mos vi logjet zjarr. A i ke me, a i ke me, me këshu, me vula, me gjona? Janë lojë të kontrollume se vinë nga jashtë. Ma kapën një kamion, ma kapën një kamion se do një lojë që vërë jashtë. Ishin lojë që kinezë, s'boshin. Ishte mall kinez. Që më kanë ecë shumë, kanë ecë ato të, Arab, të Arabisë. Arabe, po, dhe afrikane. Po, ishin kontrollume. Kam pas një unë në punë, se e i kontrollote, i provote. I merrte.